E për thellë, në grykën e rrugëvës është një kabinë që ndoshta nuk ka internet e TV, po e ka një maje të hatashme për balë. Maja e gurit të kuq. Maja më e lartë në rrugëvë. Përderisa s'ka njëri që nuk ka nevoj për adrenalin, edhe pse dikush e dinë, dikush jo. Njerëzit ato mundohen me gjithë për mes punës, për mes psychedelics, dikush besa edhe për mes tradhëtis. E unëm me komunitetin tem, ato e gjejmë malën bjeshkë, të e sfidu vetin dhe të përballë me natyrën. Edhe pse ishte alatet ori, bora e parves sa e kështë e fillu.
Ah, pronto.